Gjykata Kushtetuese ka pranuar të shqyrtojë ankimimet e paraqitura nga Ilir Meta dhe Ilir Beqaj, dy prej emrave më të lartë të politikës shqiptare që ndodhen në hetim nga Prokuroria e Posaçme. Sipas vendimit të bërë publik në 23 dhjetor 2025, Kushtetuesja do të zhvillojë seancën për ankimimin e ish-ministrit të Shëndetësisë Ilir Beqaj, i cili kërkon shfuqizimin e masës së sigurisë arrest me burg. Beqaj ndodhet në qeli prej 3 korrikut 2024, pasi është marrë i pandehur për abuzime me fondet e SASP-it, institucionit që ai drejton. Në kërkesën e tij, Beqaj pretendon se të gjitha vendimet e marra nga Gjykata e Posaçme që nga momenti i caktimit të masës e deri te vazhdimi i saj janë në kundërshtim me Kushtetutën dhe të paarsyetuara ligjërisht. Ankesa e tij do të shqyrtohet në bazë dokumentash pa praninë e palëve. Ndërkohë, Kushtetuesja ka vendosur të marrë në shqyrtim edhe ankimimin e ish-presidentit Ilir Meta, i cili ndodhet në qeli prej 21 tetorit 2024 nën akuzën për korrupsion, pastrim parash dhe mosdeklarim të pasurisë. Meta kërkoi rrëzimin e vendimit të gjykatave të mëparshme që kanë lënë në fuqi masën e arrestit ndaj tij, duke argumentuar se janë cënuar të drejtat kushtetuese të mbrojtjes dhe të gjykimit të drejtë. Të dyja çështjet kanë ngjallur interes të madh publik dhe politik, duke e konsideruar një test për balancat e drejtësisë së re, në veçanti për rolin që po merr Gjykata Kushtetuese në kontrollin e vendimeve të SPAK dhe GJKKO.